Bashkia e Lezhës ka paralajmëruar shembjen e shumë ndërtimeve me dhe pa leje. Kryebashkiaku Viktor Tursha i tha gjatë një komunikimi me gazetarët se investimet e nisura kërkojnë largimin e objekteve që pengojnë realizimin e tyre. Sa do t'jenë prishet? Akoma nuk është bërë vlerësimi real se cilet prej projekteve i bin ndesh këtyre projekteve të zhvillimi dhe kësaj strategjie. Besoj se brënda kësaj jave do të zhidhen edhe gjithë ky problem. Shënjestra e fadrumave të Inukut do t'jenë edhe disa ndërtesa apo qëndra a biznesi që janë të pajisura me leje, por për këtot fundit si pas krye bashkiaku të Lezhës do t'jepe dëm shpërblimi. Tursha i që vjen nga radhët e LSI-s foli edhe për bllokimin e dhënjes së lejeve të ndërtimit nga qeveria. Ai tha se taksat mbi këtë sektor kanë psuar rënje në më shumë se 30%.